Beqir Potka, djali nga lavdari i Korçës, nuk ka qenë më shumë se 23 vjeç kur ka guxuar si askush tjetër të thyej kufirin e të kalojë në anën tjetër në Greqi fillimisht e më pas drejt Amerikës, aty ku jeton prej më shumë se 35 vitesh. Në Amerikë është bërë një nga emrat më të njohur të shqiptarëve që jetojnë e punojnë në këtë vend. Ai është i njohur për humanizmin e tij, ashtu siç është i njohur për shumë mitingje të organizuara me shqiptar në vendin e lirisë, siç ka qejf të quaj ai. Beqir Potka është po aq i njohur edhe në botën e biznesit. Historia rrjedh nga gjërat më të vështira që kaluan në fëmijërinë time mbas persekutimit komunistë në Shqipëri, vendosa që ta ratisem nga ky vend. Ajo mendova që do ishte një rrugëzidhje më mirë, si sa tisha i gjallë, më mirë i vdekur, se nuk e pranonja me persekutimin po kalonte brez pas brezi, dhe vendosa ta ratisem. Ratisja është një episode jetës time që është shumë të rejse, nuk desh perëndia që unë të vrisja, sepse sistemi ishte kaq i lidhur, kaq i përgatitur sa edhe zotë nuk kalonin do nga telat elektronik. Por perëndia ja mbyllisin ushtarve dhe ne kaluam. Shkrimtari i njohur korçar Eris Rusi të gjithë jetën e Beqir Potkës e ka sjellë në një libër. Sjell atë që ka qenë gjithë rrugtimi emocional në hedhjen e asaj që është rruga i jetëshkrimi Zotit Beqir Potka në një tekst i cili është i vlefshëm për lexuesit, për cilë mesajet të cilat arin të rigjallërojnë atë besim që njerëzit duhet kemë për të besuar të këndrat e tyre, dhe në thelbë, si kondër e thotë edhe vetë titulli i librit American Dream, historie jashtëzakonshme e Beqir Potkës nga rrugtimi i ferit komunist drejt tokës së premtuar, ilustrimi që vjen për cilin do përkon me ndjekjen e ëndrave deri në realizimin e plot të tyre. Kushdo që merë përsi për të shfletoj faqet e këti libri, do të gjej disa elementët cilët janë të patjetërsueshëm, që përkojnë me dignitetin, me vlerat, me respektimin asaj që ka është, le të themi, pjesa e ëndrimtare se cilit prej nesh për të sjellë në jetë edhe veprimet të cilat lënë shenjë dhe janë pozitive për shoqërinë. Beqir Potka ka rolin kryesor në sjelljen e ishtrave të fajkonicës në tokën mëm, duke çuar në vend kështu amanetin e patriotit të madh. Për këtë Potka është vlerësuar nga Universiteti i Korçës me një certifikat mirënjohjeje. Ky libër rrëfim e agonin dhe rinjallin time, rinjin e pajetuar në diktaturë, momentet e aratisjes prej ferit e Europës, Shqipërisë komuniste.